Sa që shkon e merr diçka e që shë. Ti ka të gjithë. Dy lira thotë. E kjo është. Dhe tani, nështë shojnë, është ta kushë të klasës. Kurse, nuk i di. Rinia. Beson. Ma i do pesë. A të ushtrojmë çdo ditë, mundohet me thy rekordin. Për sa sekonda. Po. Okej, daj, është. Sot e kam. Jo, ka me pas, ajo që ka me thonë, si qaj kryt. S'ka me në kënaq tonë. Kush i ka bërë? Kush, ti din kush? Jo, nuk e njoh. Se ka krejt. Do vesh me mëngë gjata të hënën. Në atë të ftohtë që u bë aty. Ngriva. E di që do të ngriva? Imagjina aq shumë u trondita unë sa që këputa fustanin. Ë? Aq shumë u trondita thash që këputa fustanin nga. Po, e ta kapshin dhe ato takat shumë. Jo, unë këputa rrypin këtu, jo Rrypin? fustanin Oh, poshtë. ah. Kjo Shumë e kukshme, shumë... Mëngë gjata, qa kam... Kam një palë pantallona të shkurtra me këmish të bardha, ato do vesh. Dol, bëhet, mua lejtë. Ti jem ngrohtë. Hava, më ngriva, e kisha peledoka kur i thonë, gjithkohë. Ngriva, dridhesh ashtu të. Bles nuk e di se si kam artikuluar çka kam thënë. Nga, thonë, kur kam ftohtë nuk jam në Terezi. Dhe kam shumë problem, më mirë të jetë nxehtë se sa të jetë ftohtë. Unë të kundërtën. Të kundërtën? Ftohtin e përballoj në një mënyrë në tjetrën. Po të ngrohtën ç'a të bësh? Të heqësh lëkurën. Më ndryshe. Më ndryshe. E përballoj më shumë se i ftohtit. Ftohti më vdes fare. Mund sa vjen maj ndez kondicioneri. Po. E në verë nuk dal nga shtëpia nëse s'jam në pushime, para 7:30. E, po mirë tash. E, se në problem. Më duket që s'do na më kam mëna. Po, po, po. Të mungoj kjo. Makina kafës. Shumë të mirë e bën. Po. Shyqyr e mësova, po sot u bëra vajzë e mirë, vetëm i dopjo edhe s'piva më. E zgjidhura. Pa se ai po. Ato që piva aty ishte kështu si ujë, ajo, s'është se Edhe unë sot ishte se shumë se e te prova, po. koncentruar, kështu që. Linda që ma boni një Jo, ti pi shumë kafe. ditë e para, s'di që më gjeti, nuk jam, jo që pi kafe, unë një e pi, eventualisht dy. Ama, laf muhabet, laf muhabet, a edhe një, edhe një, edhe një, fakt që të unë nuk më ndikon, nuk më variron tensioni, e kam tult. Po gjumë, Gjithsesi, fler, ha? flej me njerë, me njerë. Unë po Me piva njerë. kafe pas orës 3, mua më ke deri në 7 të mëngjesit syrin po. Pas dite. E, u, Do me thënë, unë, kur çohem në mëngjes, më ka bërë mami gjithmonë një dopjo kafe turke, Tamam, të dy Pa dozat, sheqer, po. faktikisht në njëpin. një banane, atë, pastaj pak më vonë pi dhe një ekspres, po të vogël, dhe kur dal, pastaj pi dhe një të vogël tjetër dhe kaq, s'fus më kafe në gojë. Na plevitose, o, Shans nuk ka. Se më luhat tensioni. Plus edhe më le pa gjumë pastaj edhe. Edhe nuk ndodh. Më përpara kam pas pirë dhe unë, plus sa herë ulesha kafe. Kafe, macchiato. Oh, baby, ti po më qetëson. A t'ju lë unë? Unë ndoshta kam nevojë të vi, sepse më Ndoshta. shpëton qiqi. Kujdes e. Tani definitivisht më shpëton se Tani të shpëton. Ndjeva të ftohtin e gopnuses dhe... Unë të shkoj të marr bizhamet edhe... Ku do t'i marrësh bizhamet, më? Te dhoma. Ku të ndroj? Me se u është errësi. Jo, jo, nuk e është errësi, është jo, harrova. Po, për neve është errësi. Harrova. Me se është i cep aty te, te dhoma e... Për neve është errësi. Te dhoma që është kamera kështu edhe aty te cepi... Mbase... Te garderobieri. Garderobieri. Me ça të fle unë tani? Ama se gjëja që kam më bezdi këtu, është kjo vajtja ardhje në banjo. Merr rroba, fut, ndro, hiq, lau, po. merr rroba, hiq rroba banjo, futë prapë banjo, ndro, ik në dhomë, merri që... Kjo po më... Po më heq pinin. Mua bideja, fakti që s'laj dot bythë. Po tani me mjete rrethanore, po lajmi, po, hajde. Po po lajmi, domethënë po lajmi, gjithsesi. Po e di, po e di, të shë, hajde, bare. Domethënë nuk e përballon dot trurin. Po lajmë, po kjo... Uf. Do bëhet nami në tërë botën. Do bëhet nami në tërë botën. Ku të që do shkoj. S'kam larë dot bythë. Të merr risi. E edhe kur shkoj jashtë Edhe dollapet shumë të vegjël, i kemi gjithë gjonat. Që s'kam bide, shpijat kur i kërkoj në, në online që i marrë, kërkoj është aty opcionet e riqerkës, a ka bide, a s'ka përndryshe nuk e prenotoj. Ja dhe unë biden e kam kështu. Nuk e... Edhe nëpër uh, hotele për shembull që s'kanë, jo gjithë kanë. Po në hotele nëse rri është dy ditë. Më gjatë unë nuk dua po. hotel. O suite, domethënë rehatësi, hotel dy ditë mjaft. Ne, gjithsesi ka hotele që s'kanë bide. Ka, ka, po, normale që jo, jo, s'ka. Po ka që kanë, ka edhe që s'kanë. Si thash, Kështu që jam mësuar të, të lahem edhe me shishe edhe me gota, nuk është se është... Se ti s'mund sa herë shkon në tualet, të futesh në dush. Se... Po. Po. Po jo, mund të futesh, po edhe nëse futemi në dush, tu si do të lajmë bythën përpara gjithë botës. Ça po të them, pra? S'e bën dot. Po, moj lëre këtu para gjithë botës, po edhe në hotel. Sa herë ti shkon në tualet, ti mund të shkosh çdo gjysmë ore, tani futu në dush, lau, thau, dhe prap, të ka ardhë ora me shku në tualet. Imagjino, sa. Ta e kanë kollaj, i fusin duart pantallona e bëjnë në në kjo ato e tru të duart Tru, ja po të një tru. U kry gjella, po. Bëj, do vesh edhe unë bokser jo, kështu nga jo, këto të burrave të gjatë. Problemi, problem, problemi kemi edhe ne. Po. Jo, si jo, sigurisht se jo, po edhe ne kemi. Tani... Bashkë të priksa janë. Nuk i keni ca pala që duhet të... O, zoti më. Çoje bythën, hajde. Prapanicën e maj, pa edukatë. Të ne ande nga jugu, kështu e themi, çoje bythën. Me nderën. Me, me humor, sigurisht. Unë i kam dyja. Hajde. Ardit të të lëm? Jo, i ke dhe unë do, do bi. Do shtri. A do më sjellësh ca zambak të kuq nesër? Nëse i gjej. Mos harrosh aparatin. Tha një gjë të bukur Leonora. Tha një gjë shumë të bukur Leonora. E mban mend?